Sali Berisha i tha simpatizantëve të Partisë Demokratike, por dhe antarëve që ndoqën në takimin e tij të parë, se ka gati mekanizmin për të rrëzuar Lulzim Bashën nga drejtimi i Partisë Demokratike. Ish kryeministri dhe bashkëpunëtorët e tij janë duke mbledhur firmat për thirrjen e kuvendit kombëtar e më pas të organizimit të një referendumi për të rrëzuar vendimin e kryetarit të Partisë Demokratike për ta përjashtuar Sali Berishën nga grupi parlamentar. Por statuti i Partisë Demokratike që parashikon edhe mënyrën e funksionimit të strukturave të kësaj force politike, në asnjë nen të tij nuk ka të parashikuar organizimin e referendumeve. Por cila është rruga që Sali Berisha pritet të ndjekë për të shkuar deri në organizimin e referendumit? Në nenin 43 të statutit të Partisë Demokratike, parashikohet që të drejtën për të bërë kërkesa dhe propozime kuvendit kombëtar për çështje që janë në kompetencën e tij e kanë kryetari i partisë, Këshilli Kombëtar, kryesia e partisë ose jo më pak se 15% e antarëve të kuvendit me të drejtë vote. Pikërisht këtij neni të statutit ju referua ish kryeministri Berisha kur u pyet për mënyrën se si do të largojë Lulzim Bashën nga drejtimi i PD. Por a e shkeli kreu i demokratëve statutin e forcës së tij politike, me vendimin personal për të përjashtuar ish kryeministrin Berisha nga grupi parlamentar. Statuti parashikon në rastet, kur ndaj deputetëve ose antarëve të Partisë Demokratike, merren sanksione të forta, por në të gjitha këto raste, vendimin final e merr kryesia e partisë. Masa disiplinore që mund të merren ndaj antarëve janë, paralajmërimi, pezullimi dhe përjashtimi. Këto masa merren sipas rastit nga kryesia e degës ose kryesia e PD-s dhe konfirmohen ose mund të apelohen për para Komisionit të Apelimit, Etikës dhe Integritetit. Ato mund të bëhen publike. Nëse Sali Berisha dhe bashkëpunëtorët e tij do të mund të mbledhin rreth 1500 firma për thirrjen e kuvendit kombëtar, do të jetë nën kompetencën e organit më të lartë të Partisë Demokratike, vendimarrja për organizimin e një referendumi.